Dua t'ju them së pari se vi këtu me vetdijen e plot të peshës dhe të përgjegjësisë që kam unë dhe partia ime. I vetdijshëm se gjithçka që është arritur në raport me borxhin e pashlyshëm të mirënjohjes kombëtare, morale ndaj të përndjekurve politik, familjarëve dhe pasardhësve të tyre, është merit e Partisë Demokratike dhe gjithçka që nuk është arritur është përgjegjësi e Partisë Demokratike. Nuk mund ta kërkoni, as nuk dua ta kërkoni askund tjetër, përgjegjësia është e jona, ndjesa e thellë për gjithçka që nuk është arritur është e jona, zotimi është i imi dhe i Partisë Demokratike për ta çuar deri në fund. E them këtë me i dhërim të madh në zemër, sepse kjo duhet ishte një nga çështjet që duhet na bashkonte të gjithë partitë politike, në veçanti partitë kryesore në vend. Por e dim fare mirë se diçka na pengon ta bëjmë këtë duke i shtrirë dorën unitetit. Akoma na pengon. Na pengon edhe këto ditë kur bëmi gati nesër të përkujtojmë spaçin e pasnesër 35 vjetorin e qafbarit. Na pengon jo thjesht vetëm për shkak të retorikës, po për shkak të falsifikimit brutal të historisë, lartësimit të vesit të kriminelëve që i shërbyen vesit dhe zhytjes së Shqipërisë në mjerimin më të madh human që ka njohur Europa. Po kështu në sulmet denigruese ndaj atyre që guxojnë të zbardhin të vërtetën, drejtuesit e institutit Agron Tufës dhe studiosëve të tjerë, Çelo Hoxhës dhe çdo kujt tjetër që përpiqet të zbardh me kurajo të vërtetën e triumfit 50 vjeçar të vesit mbi vlerën. Na pengon diçka më e madhe se kaq. Triumfi i vesit mbi vlerën vazhdon. Dhe sot është rasti edhe një hap pas nga retorika politike që është nxehur te masa, sepse e nxehur te masa është edhe kriza e thellë politike në Shqipëri që kërkon zgjidhje. Edhe një hap pas dhe në praninë e nderuar e të ndriçuar të kësaj salle, kuptojmë se një nga arsyet pse kundërshtarët tan politik vazhdojnë të promovojnë me këmbëngulje vesin, krimin, është sepse vesi dhe krimi kurrë nuk u dënuan ashtu siç duhej. Në fakt, u lartësuan, u rehabilituan. Ndërsa vlerat për cilat u sakrifikuan kaq shumë shqiptar, burra, fisnik dhe trima, të pushkës, të mendjes dhe të penës, gra kurajoze si ato që Europa i ka ngritur në mitet e saj këto 400 vjet, fëmi që u poqën para kohë, dhe që sot i kemi mes nesh me thinja në kokë, një nga arsyet kryesore është pra se ne e lam harresën, të mbizotronte mbi kujtesën, dhe kësisoj nuk i dham ndëshkimin e merituar total moral diktaturës komuniste dhe krimeve të saj të përbindshme. Përtej, çdo dëm shpërblimi financiar dhe moral personal që ky komp dhe ky shtet i ka borë çdo të përndjekuri dhe çdo familjari dhe pasardhësi, dhe për cilin po pa dyshim për t'i kthyer përgjigje zonjushës që mpyeti, do të ketë një rishikim të ligjit për ta rivendosur atë në binarët e kushtetueshmërisë dhe për ta larguar nga modeli i poshtër që kaloi para disa vitesh për të dëshkuar familjarët e të përndjekurve, por për te kësaj bëhet fjalë për diçka shumë më të madhe. Bëhet fjalë për ndëshkimin e krimit, për dënimin e krimit në nivel kombëtar.